Faleminderit, zonja kryetare. Spari, si që jeni në djeni, në datën 5, një e dyta e antarëve të këshillit rregullores dhe mandateve kanë kërkuar thirrjen e këtij mbledhjes së këshillit. Në kundërshtim me rregulloren, ju zonja kryetare e keni injoruar kërkesën e një të dytës sa antarëve të këshillit në kundërshtim me pikën 6 të nenit 13, cilin po e citoj. Këshilli mblidhet me kërkesë të kryetarit Kuvendit ose të një të dytës së antarëve të këshillit të rregullores dhe mandateve. Që do të thotë, sa kohë ne vim në mbledhje që thrisni ju, dhe ju do duhet të respektoni rregulloren dhe thrisni mbledhjen sa herë këtë e kërkon një e dyta e antarëve të këshillit të rregullores, që janë 5 antarë të këtij këshilli. Në kërkesën tonë kemi kërkuar thirrjen e mbledhjes së këshillit të mërkurën. Dhe kjo ka qenë përputhje me pikën 6 nenit 13 dhe jo vetëm nuk kemi marrë përgjigje, po ju në mënyrë arbitrare pastaj caktoni një ditë tjetër dhe një orë tjetër. Unë gjykoj që situata tilla të shkeljes flagrante të rregullores dhe mohimit drejtave të pjesës tonë në mbledhjet e këshillit nuk duhet përsëriten në të ardhmen, për shkak sepse jeni në shkelje flagrante të e përsërisë pikës 6 të nenit 13 të rregullores. Për sa i përket çështjes tjetër, unë shikoj në objekt që ndatën një korrik 14 apo 15 deputet të tjerë që nuk kanë nënshkruar kërkesën e parë kanë kërkuar fillimin e djegjen e procedurës parlamentare për marrjen e vendimit kuvendit për përcjelljen e kërkesës në gjykatë kushtetuese. Duke qenë se në datën një korrik kishte filluar procedura parlamentare për shqyrtimin e mocionit lidhur me ndjekjen e procedurës kushtetuese për mandatin e zonjës Xhaçka, gjykoj që kërkesa e datës një korrik, numër protokolli 2402, është një kërkesë që mbetet pa objekt, duke qenë se ne e kemi nisur tashmë procedurën parlamentare. Së dyti, nga analiza në tërsi e kërkesës, nuk ka asnjë të dhënë shtesë që do të lejonte, po themi, bashkimin apo do të mundsonte një gjë shtesë në atë që ne kemi shqituar deri më tani. Ky është propozimi. Edhe për të sqaruar momentin e parë, po është e vërtetë që rregulloria përcakton që për të thirrur mbledhjen e këshillit vendos kryetari i kuvendit ose një e dyta antarëve. Pra keni të drejtën për ta thirrur mbledhjen dhe mbledhja është thirrur. Data dhe ora është diskrecion i kryetarit të kuvendit dhe si e tillë kam ushtruar gjithë autoritetin që më jep rregulloria për të vendosur datën dhe orën siç po operojnë. Faleminderit. Jo, kështu është dhe nuk ka. Po, zonja Felaj. Faleminderit kryetare. Unë jam duke parë nenin 89 të rregullores, i cili bën fjalë për pyetjet, interpelancat dhe mocionet, dhe ka një dispozit të përbashkët në fakt për të gjitha këto instrumenta parlamentarë, dhe është pikërisht ky neni rregullores, në pikën 2 të sësilit thuhet: Kryetari i Kuvendit pas këshillimit me konferencën e kryetarëve mund të vendosë që pyetjet, interpelancat ose mocionet që lidhen me çështje të njëjta ose të ngjashme të grupohen së bashku dhe të shqyrtohen një herësh. Kuvendit i është paraqitur një kërkesë për mocion nga 1/10 anëtarëve të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë me një objekt i cili është i njëjtë me objektin e kërkesës për mocion të paraqitur nga ana juaj. Kështu që Kuvendi i Shqipërisë është i detyruar që ta shqyrtojë kërkesën për mocion dhe meqense objekti është i njëjtë, unë kryetare do të kërkoja që ose ne jemi në mbështetje të asaj që ju sapo shprehët, që kjo kërkesë për mocion të bashkohet kërkesës të depozituar më parë në Kuvendin e Shqipërisë për cilën është mbledhur ky këshill rregullore. Faleminderit.